Teqeja e Zallit, objekti më i rëndësishëm i kultit për besimtarët bektashian në qytetin e Gjirokastrës, ka shënuar 240 vite nga themelimi. Në ceremoninë në qytetin e Gurt, i pranishëm ishte edhe kryegjyshi botëror i bektashinve, Baba Haxhi Dede Edmond Brahimaj. Objekti historik që gëzon statusin e monumentit të kulturës, ka një vlerë të veçantë shpirtërore për banorët në jug. Teqeja e Zallit në Gjirokastër, e ndërtuar në vitin 1780, dikur ka luajtur rolin e institucioni fetar e kombëtar dhe ka shërbyer si vatër patriotizmi. Teqeja e Zallit gjithmonë ka qenë një bazë shpirtërore, kulturore, patriotike, historike dhe fetare. Kjo teqe ka luajtur një rol të rëndësishëm në marrëvajtjen e kombit shqiptar, në luftra të ndryshme, në përplasje të ndryshme. Pas 240 vjetësh kjo derë është e hapur dhe dritat ose qirakët, si themi ne, të kësaj dere janë të ndezur. Këtë teqe kam frekuentuar në komunitetet të ndryshme, njerëz pa dallim. Teqeja e Zallit ishte qendra më rëndësishme prej nga shpërndahej libri në gjuhën shqipe dhe shumë klerikë të saj u ndëshkuan prej perandorisë osmane e më pas edhe prej diktaturës komuniste.